Kryetari Këshillit të Bashkësisë Islame, Besim Efendi Berisha, me rastin e fillimit të muajit të Mevludit, që ka filluar para dy ditësh, tha se jemi duke bërë edhe përgatitjet në bazë të kërkesave, siç kërkohet për kohë pandemie, për të ofruar sa më afër zemrat e besimtarve dhe me datën 28 do të mbahet organizim me rastin e ditëlindjes së pejgamberit Muhamedit alayhiselam dhe pastaj vazhdoi. Po, tani jemi vetëm në muajin Rabiul Awal, që është muaji I lindjes së pejgamberit alayhiselam, ku në mbar botën islame, ky muaj shënohet me aktivitete të ndryshme. Për shkak të pandemisë këtë vit pak aktivitetet tona do të jenë më të vogla dhe më të ngushta, në një rreth më të ngushtë, ku Këshilli I Bashkisë Islame në Prizren ka paraqitur që nesër në javë me datë 28, pra të mërkurën, në xhamin qendrore në Sinan Pash, do të mbahet tradicionalisht një mevlud ligjërat ilahi për nder të lindjes së pejgamberit alayhiselam, që në të njëjtën kohë nesër në javë është edhe nata e lindjes së të dërguarit të Allahut Muhamedit alayhiselam, ku përmes televizionit Besa e bëjmë ftesë të gjithë qytetarëve që të marrin pjesë për ta nderuar, sa të pak me prezencën e tyre të ndëgjojnë rreth jetës së tij, në disa fragmente edhe për të ushqyer shpirtrat e besimtarëve në këto ditë të vështira të pandemisë që po vazhdon të mbijetojë apo të mbretërojë në vendin tonë. Të paktën ta kemi këtë aktivitet duke I përmbajtur rregullave dhe masave të COVID-19-shit, sugjerimeve të shtetit dhe të Ministrisë së Shëndetësisë. Ta shënojmë këtë ditë të afrohemi me njëri tjetrin, të I përcjellim mesazhet e lumturisë, paqes dhe të harmonisë, të bashkëjetesës të dërguarit të Allahut, I cili ka qenë pishtari I harmonisë në vendin ku ka jetuar, I ka afruar njerëzit të besimeve dhe të mendimeve të ndryshme në një vend dhe në një shtet të cilin ai pastaj e formoi në shtet në qytetin e Medinës. Kjo festë e lindjes së Muhamedit alayhiselam shënohet në gjithë botën islame.